Un cam shumë respekt për presidentin këtu, një kosishti i kapuar në Shtuptar, në plejtër të shpini, të cilën në zonën në situa shkullura provimin dhe kam një respekt jashtë ma. Po është një knajsi e mame që nevi nga Gjermania, do më dhe në bashka detar, të cilën qoftë të Kosovës, qoftë të Shqipëris, jemi të gjithë të bashkuar me jemi otet të shëndosh. Dhe ishtë atu jetë një përshëndetje të gjithë gazetarëve të Shqipërisë dhe mund të jemi të Shqipërisë të bashkuar Adria. Ode Shqipëria e mike. Qoni shqiptarë dhe gjoni qoni dhe mos shikoni kisha e gjamia se beja e shqiptarën është shqiptaria. Po e dite mija si të rëshat arbanës janë në Youtube, Mimoza Sakria. Me dita të, unë jam një bashkëtetare e kohët Amnesty International në Gjermani dhe do të shkroja një kësisht që të gjithë të emigrantën që janë në Gjermani të bëjnë një zyrë emigracioni të cilën që edhe një bashkëtetare njemi atin në shtetit e huaja e ndimuar luftën dhe shqipin dhe një kësisht të shkroja që të bëjnë një unitet edhe për Gjermani, për një zyrë emigracionit një qëndër kulturore në Gjermani. Unë kam shkuar në malin si të është më të lartë të të mojë, ati ku ha kuka ku, dhe kam marrë një rëjë një liri për të paracinu dhe për të mjëru në Gjermani, dhe unë kam thënë që me, që shqiptarë, po kemi të bashkuar, kemi të kohë të kohë. Și uai cum ai șterit de tăm! Yo! Yo! Cu! E de ce tot pașcoare, de tot e de tot, cu care ai ținut triunfii în tot în Bărtoga! Unii s-ai tuar, unii tot ești cu Woman in the Nation, medat în ștat, terminat, iubărea de roli, nu vă șutare, ți-i domnul de Kosovare, e țilea, në përpjekje të luftës dhe diskriminimit, ka mërë të filmin një kërështë të tohëve të mërëtita dhe ka i të nga. Por dhikje të tëmaja të cilët ka një eqër nënat kosovare, ishte një dhikje të mëndën e fatulueshme, se kërë ato krime që kanë bërë, serbë nuk i kanë bërë asë një dhikje e një dhe jo për një shumë në shumit. Unë të shumë, ashtu si të tate organizatori i gazetarëve, të cilët gazetarët janë, si thuash, njerëzit më të fortë që e çojnë demokracinë dhe vendin më përpara. Ne nuk kemi nevojë për burokraci që ta marrin mikrofonin dhe të flasin, por ne kemi zotin president për shëndetje në një Shqipëri të etnike armonore.
Zoti president, mirupafshim. Mirupafshim.